Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Së fundmi Learta Jakupi ka realizuar si shpesh herë një sesion pyetjesh përgjigjesh me ndjekësit e saj në Instagram. Ndër shumë pyetje që ajo mori dhe u përgjigj, ajo na zbuloi dhe numrin e fotografive që ka në telefonin e saj dhe numri ishte befasues. Tek sa e përgjigjen ndjekësit, ajo ndau një screenshot ku zbulon se ka mbi 30,000 fotografi dhe me shaka shkroi se ka shumë. Kujtojmë se tenorja ishte ftuar në emisionin prive, ku na zbuloi dhe datat e saj më të rëndësishme në jetë.